Fansat zbulojnë intervistën e para 8 viteve, ku Emiriona është në një intervist të këzone lirë me Arian Çani dhe fansat zbulojnë intervistën e rëndon dhe ofenduese. Me fjalë shumë të rënda dhe me sa duket, kjo nuk që nga fare VIP. Doni të dini se si është jeta e banores më të re të Big Brother VIP Albania, Emiriona, e cila u bashkua Big Brother VIP Albania ditën e djeshme për të sjellë mjaft dinamika të reja dhe kjo duket nga fakti se ajo është një vajzë e cila është cilësuar si një vajzë lëvizshme ku arrin të sjellë mjaft ngjarje të reja për sa i përket dinamikave të shtëpisë. Jo vetëm kaq, por ajo njihet për karakterin e saj unik që mundohet të ngacmoj të sjellë provokime çdo gjë tjetër. Prandaj mund të themi se mund të jetë edhe një gur i cili mund të sjellë edhe plot ngjarje midis Luizit dhe Kiarës ose shumë djemve aty në shtëpinë Big Brother VIP Albania. Prandaj çdo gjë pritet nga ajo.